arritën që me në me nominu, mendoj, unë ku mendoj që edhe ti do t'jesh. Se kemi ju? Po, ata kanë qef me na. Sidomos mu. Po, edhe unë e mendova ashtu, ose Albe, ose ti. Edhe unë e kom menu vetën. Po, edhe me the gjatë sa ishim, po nuk e kuptova pse pikërisht pse ne s'mundemi ose mi nominu ata tre. Se ju lojtarë të fort. Fal? Ju shohin lojtarë të fort në shta, po tham. Po. Edhe kanë qef me ju largu në këtë pikë lojës, se kur vjen gjysëm finali ja vonë, mandej, tani o problem mi qitë lojtarët e fort. Tash mundohen kitë mi qitë lojtarët e fort në këtë pikë ku jena. E pse edhe ne nuk e nominojmë ata? Pse? Shumë pyetje e mirë. Pse edhe? Do të njanis? A besoj që do të ketë, nëse jam unë këtu ende, do të ketë hanën drejt për drejt? Nominime? Po. Ko me pas zinxhir, besoj.